Unë i shtisha nër tavolinë kur Unë për tul, unë tulin e kam shumë qef, po. Tele ti si nuse e më marron për tulin. E hajsha tulin. Nuse e më marron për tulin. Unë s'du me e pa me sy të ballë. Po tuli është ma i damshëm se korja. Po unë du korën. Respekte Amerika, Kanadaja, Australia që na shifni, ju dum fort. Këtu jena Big Brother, gjitha gjana, do qajmë, kam thënë në intervistën para se ju kam thënë do qajmë, do plasemi, do grihemi, do përqafohemi, kur na jep përkena na përqafim se s'na ka dhanë la, po do sakatohemi, po prap ne jena njerëz, ne gjithmonë rrim bashkë, ti je politikan, por me armiqt jo, nuk i bëjmë kurrë, dhe armiqt për momentin janë, Stenaldo, Mali, Tani, Labubu Bol, Selin, Gimbo noshta s'e di. Labubu Bol. Labubu Bol që s'e dini është Arditi. Qysh ka mundësi që pështoj Labubu Bol e dul Livia? Sinqerisht e kam. Se kum prit që del Livia. Janë ca gjana që s'kam qejf për t'i thënë në kamera. E pse fjalën bol mas Labubu? Po sepse është i shnosh si unë. Si boli jot që ke, që ja. Ata është mësi i dhu, the po, the du me ja thanë, edhe unë, du me ja thanë. Se është i shnosh si unë. Bol në mënyrë të mirë, jo në mënyrë të keqe. Po, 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 bol, po boli është i lezetshëm. Ku të keqe boli? Po pra, bol në mënyrë të mirë. Por ama si labubu është. Fiks, A muj me të pyet diçka në lojë? Nga Vietnami, sa ishte prej Kine. Kështu kjo është prej Vietnami. Po du me të pyet diçka në lojë. Ja, s'du, për momentin e kam mbyll dyqanin fratela, du vetëm jo. gjana personale që flasim me Brikenen. Ku e sheh Brikenën në lojë? Brikenën finale. Po po, në finale edhe unë e shoh, e s'diskutohet, po... Një femën e fortë, që ka një pëlqim Krah me krah. për Mateon, e ka deklaru që e ka 7, që është goxha e lartë, dhe në qoftë se ai zotnia nuk përfundon Ka në shen finale komplet? Jo, jo, prit tani, mos më ndërpre. Që se ai zotnia nuk e kupton që shtata është një pozitivitet shumë i mirë për te, ai duhet me plotësu boshllëqet që ai len çdo ditë me Brikenën, aq.